Mon shosh thjesht një numër, 89 vjeçari mezi prejt tikthehet vallëzimit. Për 75 vite me radhë, 89 vjeçari Bob Holzman u shprej dashurin me pasionin e ti për vallëzimin në rrugët e New Yorkut. Unë e konsideroj veten me fat që jam në gjendje të kërcej ende dhe të bëj gjëra të tjera, ka treguar ai. Holzman në kohën kur vendi u godit nga pandemia në mars të vitit 2020, u detyrua të mbyllet në shtëpi. Ai filloi ta kalonte kohën e lirë duke lexuar libra dhe duke luajtur lojra në internet. Pas vaksinimit të tij dhe fushatës intensive të vaksinimit në vend, ai shpreson për një rikthim të shpejtë në normalitetin e munguar. Unë nuk kam asnjë dyshim. Unë do të jem në gjendje të bëj gjithçka që bëja më parë. Dhe unë do ta bëj atë me një ndjenjë mirënjohje që isha në gjendje ta kaloja këtë situatë, ka treguar ai. Holzman ndërkohë që bëhet gati për garën e radhës, e cila do të mbahet në maj, shpreson që pandemia nuk do t'i marrë sërish emocionet e publikut. Do të kërcej, do të bëj salsa. Unë mund të kërcej samba, vals. Unë bëj gjithçka, sepse kam vallëzuar për rreth 75 vjet në New York City, ka treguar ai.